Para se të fillojmë me rendin e ditës, ju informoj se 4 deputetë nuk kanë mundur të jenë prezentë në seancën plenare të datës 12 shtator 2025, ku është bërë betimi i deputetëve. Në bazë të nenit 4, pika 4, të Rregullores së Kuvendit, deputetët që mungojnë në seancë kur kryhet betimi, betohen në seancën më të parë në të cilën marrin pjesë. Unë do të lexoj formulën e betimit dhe pastaj emrat e 4 deputetëve me radhë. Secili deputet, kur të dëgjojë emrin, të ngrihet në këmbë dhe të thotë fjalën “Betohem”. Betohem me nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën si deputet i popullit në Kuvend. Do të përfaqësoj denjësisht popullin, do t'i bindem Kushtetutës dhe ligjeve, do të mbroj lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë, do të respektoj dhe do të mbroj të drejtat dhe liritë e shtetasve dhe do të punoj me të gjitha fuqitë e mia për përparimin e Atdheut dhe mirëqenien e popullit tim. Albana Vokshi. Betohem! Fatmir Mediu. Betohem! Jozefina Topalli. Nuk është prezent. Oerd Bylykbashi. Betohem! Urime! Punë të mbarë!